Të pabaza i ka quajtur zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano akuzat e kryeministit të Kosovës Albin Kurti, drejtuar të dërguarit të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Në një dalje për mediat, Stano u shpreh se Lajçak gëzonte mbështetjen e të gjitha shteteve anëtare të bllokut. Sa i përket deklaratave të Kurtit, nuk i komentojmë ato, sidomos kur përmbajnë akuza të pabaza. Mendoj se shtetet anëtare të BE-s në vazhdimsi e kanë përsëritur shumë qartë mbështetjen e tyre të plot për përfaqësuesin e posaçëm të BE-s, Miroslav Lajçak, dhe për përfaqësuesin e lartë Josep Borrell. Ata mbështesin plotësisht përpjekjet e tyre që Kosovës dhe Serbisë t'ju jepet ndihmë që të arrijnë në fazën kur të normalizojnë marrëdhëniet mes tyre. Sipas Stanos, mbështetja BE-s për Lajçak, por edhe për kryediplomatin evropian Josep Borrell, u rikonfirmua edhe në deklaratën e publikuar pas takimit informal të ministrave të jashtëm të BE-s. Një ditë më parë kryeministri i Kosovës akuzoi Lajçak për mungesë panshmërie gjatë takimit të mbajtur në datën 14 shtator me presidentin serb Aleksandar Vučić. Sipas Kurtit, Lajçak ishte pozicionuar qartazi kundër Kosovës dhe ishte e dukshme që gjatë takimit kishte një koordinim mes Vučić dhe Lajçak për krijimin sipas Kurtit të një skenari alternativ, ku do të zbatojë vetëm gjysma e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve.